Rriti i grave barazi në vendimarrje me mbështetjen e National Endowment for Democracy ka mbajtur një aktivitet shumë të rëndësishëm, një forum ndërkombëtar për barazinë gjinore 2022 ndjes. Për këtë arsye un kam në studio po themi drejtuesen koordinatore në rrjetit barazi në vendimarrje barazi gjinore në vendimarrje, zonjën Elira Çepani. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Bëra një ngatresë këtu, nuk e di ku isha korrekt dhe ku jo. Është, në fakt është emri i gjatë, se është rrjeti barazi në vendimarrje, okay. që lufton për barazi gjinore. Duhet të përmbledheshin të dy. E rëndësishme është barazia, fjala barazi, kjo është e rëndësishme. Sa barazi gjinore ka në Shqipëri, meqense jemi tek kjo? Luftohet shumë, pa diskutim, është arritur diçka me ligj, por prapë ka nevojë për më shumë, besoj. Dgjoj, po ta nisim që nga fillimi, unë do të thoja që që në fillimin e viteve 2000, që ne kemi filluar edhe më përpara, por atëherë kur edhe unë vetë kam filluar ta artikuloj si koncept, duke shenjë një gjë krejtësisht e çuditshme për Shqipërinë. Në qenë këto gjëra që kërkonit, që shkë barazi gjinore. S'mund të jenë barabartë burra dhe gratë në të njëjtën kohë. Ishte pak kështu si koncept i çuditshëm. Pastaj kur ti filloje kërkoje edhe barazim vendimare, që në përgjithësi është tek proceset vendimare, se pranë politik, në parlament, në këshillat bashkiak, në institucione, aty fillonte një koncept tërsisht i pa njohur dhe i pa diskutuar. Edhe gjëja më e rëndësishme që unë besoj se është bërë nga Lëvizja e Gruas në Shqipëri, edhe nga Lëvizjet për Drejtat e Njeriut, është pikërisht kjo, që sot ne kemi tërsisht pjesë të diskutimit. Pra e kemi pjesë të diskutimit, e kemi pjesë të legjislacionit, e kemi pjesë të gjithë gjërave që bëhen, të paktën me fjalë, edhe me ligje, edhe me akte të ndryshme, ne barazinë gjinore e kemi të pranishme si koncept. Dhe unë them që kemi arritur shumë, përsa i përket veçanërisht barazisë në vendimarrje edhe në politikë me cilën ne merremi dhe kemi fokus kryesor, them që kemi arritur shumë, që për vitit 2008, kur është futur ligji, ai ligji famshëm me 30% të kuotave në të gjitha institucionet edhe në vendimarrje, janë bërë hapa galopan, do të thoja, përsa i përket përfaqësimit të grave dhe vajzave në institucionet vendimarrëse. Kemi një përfaqësim shumë të madh edhe në më shumë më të lartë edhe në parlament. Sot kemi një numër historik të grave dhe vajzave në parlamentin shqiptar, janë 50 vajza dhe gra, cilat janë nga 140 deputet, është numri më i lartë në një herë. Në 2015 në arritëm të fusnim edhe këtë kuot historike 50% të grave dhe vajzave në këshillat bashkiak. Pra, ne i themi grave dhe vajzave, për në fakt ajo është gjenia më pak e përfaqësuar, sepse nuk bëhet vetëm për gratë dhe vajzat kjo punë. Bëhet që të ketë gjithmonë një balans në vendimarrje për cilë perspektivë gjinore. Pra dhe aty ku ka më shumë gratë dhe vajza se sa burra dhe djem, nuk është gjë e mirë. Të ketë një balans. Gjithmonë duhet të ketë një balans. Pjesa e 50% që për shembull në këshillat bashkiake është 1:2. Pra kemi 50% në listat e kandidatëve, vajzat dhe gra, dhe 50% burra dhe djem. Dhe pastaj në dalje, varet se si dalin, se janë dhe partite vogla e tjerë e tjerë, dhe sot kemi diku te 48% përfaqësim të vajzave dhe grave, kundrejt 52% burrave dhe djemve. 2% që është i pranueshëm, po themi. Patjetër që po, sepse ne vim nga një në raport me mëherët vim një nga vitet e hershme që kishte vetëm 1% vajza dhe gra, të cilat merrnin vendime në këshillat bashkiake. Kur çfarë ndodh? Në qoftë se ka vetëm një grupim të caktuar, qoftë përsa i përket gjinisë, qoftë përsa i përket interesave, qoftë përsa i përket prejardhjes gjeografike etj., që merr vendime për komunitetin në një grupim që është shumë i rëndësishëm, si Këshilli Bashkiak apo si Parlamenti, sepse janë dy organe, le të themi, ligjvendëse përsa i përket edhe pushtetit qendror dhe pushtetit vendor, vendimet fillojnë edhe kanë vetëm një perspektivë të caktuar dhe nuk marrin parasysh nevojat, problematikat e pjesëve të tjera të komunitetit. Prandaj është shumë e rëndësishme që në çdo institucion vendimarrës të ketë një zë përfaqësues të komunitetit. Dhe zëri përfaqësues patjetër i 50% të popullsisë është vajzat dhe gratë, po ka edhe zë përfaqësues të minoriteteve, po ka edhe zëra përfaqësues të të rinjve, kështu që të personave me aftësi ndryshe duhet të ketë patjetër. Pra janë komunitetet e marginalizuara, pra çdo vendimarrje, nëse ne duam që të jetë përfaqësuese, sepse normalisht to janë institucione që duhet të jenë përfaqësuese dhe vendimarrëse në mënyrën e dur, atëherë duhet që të kenë përfaqësimin e tyre. Dhe unë them që në lidhje me këtë, me përfaqësimin të paktën numerik,
në politik, ne kemi bërë hapa galopant. Përsa i përket fuqisë vendimarse, kemi akoma punë për të bërë. Pra fuqia vendimarse në vetvete mund të jenë aty në numra dhe kjo sjell patjetër një fuqi, por duhet të kenë edhe fuqi vendimarse. Dhe pikërisht prandaj, për të arritur këtë fuqi vendimarse edhe për të mbështetur edhe më shumë vajzat dhe gratë, në përgjithësi mbështesim derisa shkojnë në fushat me kuotat. Pastaj kur marrin pozicionet, mbeten vetëm. Dhe kjo është gjëja që ne kemi zgjedhur të bëjmë, që ti mbështesim edhe gjatë kohës kur ato janë në pozicione. Edhe pikërisht prandaj prej 5 vitesh tashmë në 12 qarqet e Shqipërisë në 61 bashkitë, ne kemi ndërmarrë një iniciativë që quhet aktivizmi politika dhe barazia gjinore, e cila ka në përbërje dhe Akademinë e Grave Këshilltare Bashkiake. Dhe me më shumë se 500 gra këshilltarë bashkiake nga gjithë Shqipëria, ne kemi bërë në të gjitha bashkitë e Shqipërisë këtë akademi, e cila i mbështet gratë jo vetëm nga ana teorike, por i mbështet ato edhe nga ana praktike për të ndërmarrë nisma të ndryshme për t'i buxhetuar, për të parë se çfarë problematika ka komuniteti. Kemi punuar paralelisht edhe me të rinj, të cilët më pas i kemi angazhuar për të bashkëvepruar me gratë dhe vajzat këshilltare bashkiake, në mënyrë që ky komunitet i cili nuk i dëgjohet zërit, ketë më shumë zë në këshillat e ndryshme bashkiake. Dhe pikërisht ky forum ishte përmbyllja e këtij cikli dhe e kësaj pune që ne kemi bërë në 61 bashkit, si një kurorëzim i një diskutimi se çfarë është bërë, çfarë kemi arritur bashkë edhe çfarë kemi akoma për të arritur në lidhje me mbështetjen e të gjitha proceseve për të arritur barazinë gjinore në Shqipëri. Cilat ishin disa nga piketat që dolët në përfundim ose detyrat që i lat vetes po themi për të realizuar? Në bashkëpunim me njëri tjetrin, kuptohet. Patjetër që po, ishte gjatë forumit pati shumë ndërhyrje të drejtuesve të organizmave ndërkombëtar, të cilët kanë investuar dhe investojnë për barazinë gjinore në Shqipëri, të pushtetit vendor, të pushtetit qendror, të përfaqësuesve të ndryshëm, qoftë nga media, qoftë nga shoqëria civile, sepse është e rëndësishme të kuptojmë që vetëm bashkë mund t'i arrijmë kësaj lloj gjëje. Dhe disa nga problematikat që dolën, që janë edhe problematikat cilat janë relativisht të reja në diskursin për barazi gjinore, të reja, kemi disa vite që merremi, është pikërisht edhe njëra nga ato, është raportimi i ndjeshëm gjinor në media. Sepse gratë dhe vajzat mund bëjnë shumë punë në terren, në komunitetet e tyre, por kur vjen puna për shembull tek portretizimi që u bëhet edhe tek pjesëmarrja si kandidate, shohim që edhe në zgjedhjet e fundit, edhe në një palizgjedhje më përpara, kishte 14% e vajzave të grave kandidate ishin prezente për shembull edhe në median tradicionale në televizion. Kundrejt 86% burrave dhe djemve kandidatë. Që ishin shumë më prezent. Pra janë shumë më prezent në media, kështu që çfarë ndodh? Kjo, një nga problematikat e tjera në mënyrën se si portretizohen vajzat dhe gratë që rrisin pak edhe këto stereotipet gjinore, mënyrën se si portretizohet duna, mënyrën se si janë pjesë fatkeqësisht jo e diskutimeve për politikën, për ekonominë, për të diskutimeve pak më stereotipike që janë për familjen, për kulturën, për shoqërinë, po ti shohim për shembull vajzat dhe gratë janë shumë prezente në emisionet që janë të mëngjesit, sociale etj etj. Kur janë në emisionet prime time që flitet për politikën, i shohim që numri i tyre bie në 21% në raport me burrat. Në raport me burrat, në ndryshim të 60% që janë prezente në emisionet e mëngjesit. Dhe kur shohim edhe për shembull çështjet për të cilat flasin, flasin pikërisht ato që tham, familja, kultura, sporti etj etj. Kurse kur vjen puna tek politika dhe ne punojmë me politikën, se kjo është ideja, kur vjen puna te politika, atëherë shohim që edhe kur janë kandidate, që arrin të jenë kandidate pra të futen, kanë problematikën që nuk janë prezente. Dhe duke mos qenë prezente nuk janë vizibël. Dhe duke mos qenë vizibël, njerëzit nuk i njohin mjaftueshëm për të njohur punën e tyre. Nga ana tjetër, u diskutua edhe për aksesin në financat e partive politike. Gratë dhe vajzat kandidate janë goxha më të diskriminuar për sa i përket. Po pse ndet kështu? Duket sikur ka interes më të ulët, sikur nuk do ta bëjnë siç duhet atë betejën politike në emër të partisë? Jo. Interesi është shumë i lartë. Aftësitë janë shumë të larta. Janë patjetër edhe të barabarta, por
problemi është se sa mundësi ke për të bërë një fushat zgjedhore. Ka një fond individualisht, po themi. Individualisht si kandidat. Si kandidat. A mendon se mos si kandidat nga dy studime që ne kemi bërë për aksesin e vajzave dhe grave dhe të burrave dhe djemve në financat, sidomos publike të partive politike, sepse ne me taksat tona paguajmë partive politike edhe gjatë vitit, po sidomos në fushatat zgjedhore. Tani çfarë aksesi kanë vajzat dhe gratë, të cilat kanë më pak financa, për të bërë fushatën e tyre zgjedhore në mënyrën e dur. Dhe nuk kanë akses. Pse? Dhe kjo është një problematik, është një problematik edhe mekanizmave brenda partive politike të shpërndarjes të financave publike mes kandidatëve, është një problematik edhe e faktit që shoqëria i mbështet edhe sot e kësaj dite më pak vajzat dhe gratë kandidate, edhe me financa, edhe nëpërmjet donatorëve, edhe nëpërmjet aksesit të ndryshëm që kanë në burime për të bërë fushatat e tyre zgjedhore në mënyrë të barabartë, edhe për shkak të mungesës aksesit që kanë edhe në networke të ndryshme, në rrjetëzime, kështu që ka një pabarazi që është e dukshme në pjesën edhe të financave. Kështu që fuqizimi ekonomik ishte një nga rekomandimet dhe pjesa e raportimit gjinor në media, të ndjeshëm gjinor në media ishte një nga rekomandimet e tjera. Patjetër që edhe aktivizmi rinor për barazinë gjinore ishte një nga temat që u diskutua edhe që u vendosë duhet investohej më shumë. Dhe ajo që vajzat dhe gratë prezente, cilat ishin këshilltarë bashkiake nga gjithë Shqipëria edhe vendimarrëse në institucione ndryshme kërkuan, është edhe vijimi i mbështetjes për to, nëpërmjet mentorimit, nëpërmjet angazhimit të tyre, nëpërmjet akademive si e këtij lloji, hap pas hapi, duke mos i lëmë vetëm në detyrën e tyre, qoftë ligjvendëse në parlament, qoftë vendimarrëse në këshillat bashkiake apo edhe në institucionet e ndryshme. Kështu që ka ende nevojë për më shumë mbështetje, në mënyrë që këto gra, që duken fakt si gratë më të fuqizuara, edhe ne kur flasim për problemet e grave në Shqipëri, këto janë gratë e fundit për cilat flasim, sepse janë gratë më të fuqizuara, dhe flasim gjithmonë për gratë e dhunuara, për gratë e marginalizuara, po janë këto gra të cilat mund të jenë model për vajzat dhe gratë e tjera, dhe janë ato që janë, që në funditës nuk duhet të thjesht të ngrenë kartonin për të qenë vendimarrëse, po duhet realisht të përçojnë aty problemet e komunitetit, jo vetëm vajzave dhe grave, por gjithë komuniteteve të tyre. Kështu që është shumë e rëndësishme që të jenë të fuqizuara në mënyrën e dur. Folëm pak raportin e medjave dhe grave dhe vajzave. Si shikon Edira faktin e gjuhës që përdoret për gratë dhe vajzat në media? Duket sikur ka një leksik ndryshe ose vendosen dy lloj formash komunikimi kur janë përballë burrat dhe djemt dhe kur përballë janë gratë ose vajzat ose kur flitet për to. Pse ndodh kë ndryshim regjistri? Nësa po kemi mbyllur një studim në shkurt të këti viti, që kishte lidhje me gjuhën seksiste që përdore ndaj vajzave dhe grave në mediat shqiptare, edhe fatkesisht shifrat ishin të larta. Fatkesisht edhe objektivizimi i vajzave dhe grave, edhe gjuha që përdoret, në mes të kësaj gjuhës urrejtjes të madhe që ne kemi edhe në shoqëri edhe media, fatkesisht nuk e kemi zgjidhur akoma si problem, gjuha seksiste dhe mënyra seksiste se si trajtohen vajzat dhe gratë në median shqiptare është ende në nivele shumë të larta. Edhe kjo ka nevojë një për ndërgjegjësim, edhe të paneleve drejtuesve, të paneleve, të medjave të tjerë, ka nevojë për ndërgjegjësim edhe monitorim nga institucionet, sepse kjo është shumë e rëndësishme, ka nevojë nga ana tjetër edhe për ndërgjegjësim edhe të popullatës në përgjithësi, e cila duhet të reagojë në këto raste. Dhe ne me ato mundësitë tonë të vogla, çfarë bëm, krijuam një si tip platforme online ku çdo kush që sheh një sjellje qoftë seksiste, qoftë diskriminuese në media, mund ta raportoj dhe ne marrim përsipër që ta çojmë më pas në institucionet përkatëse, të cilat edhe ato kanë një legjislacion relativisht të dobët në këtë pjesë dhe kanë kompetenca jo shumë të plota për të vepruar në këtë gjëra. Dhe ne kemi kërkuar që edhe ligji për median shqiptare dhe ligjet dhe aktet ligjore të lidhura me të përmirësohen në këtë pjesë. Kështu që kemi një problematik edhe të stereotipizimit, edhe të seksizmit, edhe të pabarazis, edhe diskriminimit në një farë forme, edhe në median shqiptare. Që në një farë mënyre, media ka fuqin ose për të thyrë mentalitete,
ose për t'i përforcuar ato. Kështu që kemi një fuqi të madhe për t'i thyer këto mentalitete nëse veprohet në mënyrën e dur. Edhe për vajzat dhe gratë në politik, patjetër, por për të gjitha vajzat dhe gratë edhe për barazinë gjinore në Shqipëri, patjetër që ka mundësi synim, patjetër që ka. Patjetër që ka mundësinë dhe prandaj ne për shkakun kemi punuar me gazetarët e rinj, kemi patur akademinë e gazetarëve të rinj për raportimin e ndjeshëm gjinor në media. Se ndonjëherë nuk e sheh me lente gjinore. Pra, edhe nuk e mësuar ta shohësh thjesht dhe thua po pse? S'ka ndonjë gjë të keqe këtu. Kur ka 3 intervista ose 4 intervista të biznesmenëve për shembull të ndryshëm dhe ti merr 4 biznesmen që janë burra, çfarë koncepti jep në prapavi? Që ky është një sektor i cili që e bëjnë vetëm burrat. Ose në politik, kur thua që gratë dhe vajzat politikane kishin veshur X kostum me ngjyrën kështu etj etj, ndërkohë për burrat thuaj që bën X ligj edhe Y vendim. Këto janë gjëra që në dukje janë të pafajshme, por në momentin që fillojnë të përforcojnë stereotipa, edhe të atyre njerëzve që në subkonshë ndjekin median edhe fillojnë dhe mendojnë ashtu siç e shohin, ka krijojnë problematika të cilat janë më pas devijojnë edhe në pjesën e seksizmit të thelluar, të dhunës, sepse ekziston shumë edhe dhuna ndaj grave në politik për shembull. Se duken siç e thash, duken si një shtresë që janë shumë e fuqizuar, në fakt ende ka shumë nevojë për mbështetje edhe për barazi reale në Shqipëri. Dhe ajo që ne tham në fund konferencës, nga të gjitha fjalimet edhe të ndërkombëtarëve edhe të gjithë pjesëmarrësve nga Shqipëria ishte pikërisht që kur ne flasim për barazi gjinore, nuk flasim për drejtat grave dhe vajzave, flasim për një shoqëri më të mirë, se një shoqëri që jep shanset barabarta të gjithëve me meritokraci për të ecur përpara, është një shoqëri që zhvillohet më mirë. Sigurisht. Kështu që një shoqëri më e mirë është një shoqëri më e barabartë, edhe me shanset barabarta për të gjithë. Pra, kjo është ideja. Aktiviteti i radhës cili do të jetë? Oh, ka shumë. Ka shumë. Ne do të fillojmë punën me gratë dhe vajzat potenciale kandidate dhe me të rinjt, të cilët do të jenë gati për të monitoruar edhe për të kërkuar më shumë prezencë të politikave apo të premtimeve të ndryshme në programet elektorale të partive për zgjedhjet e ardhshme, për të patur sa më shumë zë të komuniteteve, qoftë vajzave grave, qoftë rinjve, qoftë komuniteteve në nevojë, për të patur sa më shumë prezencë edhe në programet e ndryshme të partive politike, por më pas edhe për t'i monitoruar edhe për t'i bërë realitet në vitet e ardhshme nëpërmjet integrimit në buxhetet, qoftë në buxhetet bashkiake, qoftë në buxhetet qendrore që janë pak më të vështira për t'u aksesuar, por do kemi aktivitete me median, kemi aktivitete me parlamentin, me gratë dhe vajzat e parlamentit, kështu që puna vazhdon në mënyrë të shumë të shpejtë do thoja dhe shumë dinamike. Por e rëndësishme është vizioni për cilin ne punojmë. Dhe vizioni për cilin ne punojmë është pikërisht një shoqëri që jep shanset barabarta të gjithëve. Fatkeqësisht në Shqipëri ky nuk është një problem vetëm vajzave dhe grave. Shanset e barabarta janë një ëndër për të gjithë ne, edhe për të rinjt, edhe për të gjithë të tjerët. Por është ajo motaja me cilën ne punojmë, është që bashkimi bën fuqinë. Edhe kur, sidomos në rastin tonë, gratë dhe vajzat bashkohen për te partive politike, për te prartës të tyre geografike, për te profesioneve të tyre, për te faktit se ku janë vendimarëse, qoftë në këshilla bashkiak, qoftë në institucione, qoftë në parlament, kur ato bashkohen, ne kemi të reguar se gjërat ndodhen. Dhe kur kishim shumë pak mundësi edhe gjatë Covidit edhe gjatë tërmetit për të futur për shembull nisma të ndryshme për komunitetin edhe në buxhetet bashkiake, aty dukeshte tërësisht e pamundur. Sot kemi nisma që janë futur nga aleancat e grave këshilltare dhe nga gratë këshilltare për shembull në të 61 bashkitë të Shqipërisë. Kështu që bashkimi e bën realisht fuqinë, se duket kështu si shprehje, por realisht e bën fuqinë dhe gratë dhe vajzat e kanë treguar që dinë të bashkohen edhe dinë bashkëpunojnë në mënyrën e dur. Elira, faleminderit shumë që ishe në studio, urime për gjithë punën që bëni, sepse tërthorazi, edhe pse ndoshta nuk ka kështu impakt drejt për drejt të prekshëm për gjithë secilën prej nesh, prap ne në fund marrim rezultate shumë të mira. Shumë faleminderit juve që na jemi për punën. Është minimumi i mundshëm. Faleminderit që jeni model edhe për vajzat dhe gratë të tjera. Faleminderit shumë Elira, të falenderoj dhe suksese.